Në këtë dosje ka përgjime, biseda që janë ulur dhe kanë pasur kontaktet papërshtatshme prokuror. Çdo lloj forme të kontaktit papërshtatshëm, të lidhjeve, të komunikimeve, dhe uljeve, takimeve, drekave, darkave, gjithçka. Tani, me sa di, i referohet një mitëmarrje, në sensin që unë do t'jap ca lekë dhe supozohet që janë marrë lekët, por nuk është të parë nëse janë marrë apo jo lekët. Është në fazën e verifikimit. Është në verifikime sipër. Patjetër, do bëhen veprime, sepse vetëm ato ti se provon. Deri tani nuk është provuar apo nuk. Po s'mund ta provosh dot, po do provosh se si është reflektuar ky përfitim. E kuptoj. Ka ndonjë të penduar në dosje të çështjes? Që mund të ketë folur, mund të ketë edhe më shumë ditë. Ka dyshime për që mund të ketë dhënë informacione dikush, por le t'ia lëm kohës, le t'ia lëm hetimeve konkret. E qartë. Ju tha që kjo dosje do të trondisi në themel. Do të trondisi për faktin se një dikush që ka ndarë zyrën me dikë do t'i duhet të hetoj këtë dikë, apo për faktin që këta njerëz që kanë kaluar sitën e vettingut, që kemi investuar kaq shumë, kemi investuar dhe besim. Unë e thash, SPAK-u është institucioni më i besueshëm sot. Do dëmtohet dhe a duhet marrë me dramë kjo tek e fundit data prokuror janë njerëz janë, prokuror prokurorie, prokuror SPAK-u. Rreziku është te imazhi dhe perceptimi publik që ne kemi krijuar sidomos mbas miratimit të reformës në drejtësi. Kur ne thamë që do të pastrojmë gjithë sistemin dhe u ndërmorë një proces i madh. Dhe kur shikojmë që mbas këtij procesi na dalin të dhëna, të cilat nuk janë marrë konsiderat në atë kohë dhe institucionet tona inteligjente, lizbatuese, nuk kanë pasur informacion. Dalin tani, ne na bije deri diku morali i gjithë kësaj procedure për personat e tjerë që nuk e kanë kaluar të proces mbase për gjëra më qesharake se kjo. Kështu që e para vën dyshim sistemin, e dyta vën dyshim procedurat e vettingut, e treta pasaj duhet para dhe çështjet e konfliktit interesit për hetimet në vim. Nëse duhet të kemi ose jo, e qoftë edhe një drejtues, qoftë edhe një asistues ndërkombëtar në këtë proces. Ju thatë që duhet një prokuror i huaj, pra në opinionin tuaj Majsa ju keni informacion, do të ishte mirë që në këtë dosje të ishte një prokuror i huaj, në mënyrë që mos të kishte këto valencat qoftë dhe miqësore, ndikimet qoftë edhe të karakterit emocional për emrat të veçantë, po pra, patjetër. Ka prokuror që emocionalisht mund të jenë goditur nga ajo që lexojnë se çfarë ka ndodhur me. Unë nuk di. Jo prokuror, njerëz të drejtësisë, që ndoshta kur të marrin në dorë dosjen, qoftë për ta gjykuar, qoftë për të hedhur një sy, do thonë deri këtu arriti mua ma bëri këtë. Ne kemi pasur raste, qoftë edhe drejtuesi i prokurorisë posaçme që edhe për kolegët e vet nuk është se ka pasur empatin për t'i mbajtur me hatër për disa çështje hetimore kështu me radhë. Për zotin Duman e flisni. Po them që në përgjithësi janë disa gjëra që edhe pse nga pikpamja e integritetit ti mund të jesh strikt, prap lidhjet e tua dhe informacioni që kanë institucionet në lidhje me marrëdhëniet shoqërore, familjare etj. Mundet të krijojë përshtypjen, të krijojë rrethanat që të dyshohet edhe për ty në lidhje me një favorizim të caktuar, në lidhje me një lehtësi që mund të krijohet rast pas rasti, sepse mbahet me rezervë kjo dhe është në kushtet ku mund të shikohet për konflikt interesi. Kështu që duke qenë edhe ky element, pse jo? Sigurisht unë nuk di çfarë emrash bëhet fjalë dhe kush po i jeton këta emra dhe pas asaj do dalë rezultati i tyre. Por mund të ndodhin edhe përpara kësaj gjëje. Që kështu që duhet parë dhe kjo. Nuk e propozoi këtë të them prokurori huaj, por duke parë se si do shkoj, mund të ndihet edhe nevojshëm. Asistenca e huaj. Domethënë, nuk mund të themi korrupsion në pallatin e drejtësisë, po një krisje pas ka ndodhur në pallatin e drejtësisë, qoftë është SPAK-u. Le të shikojmë se si do ecin hetimet, sepse hetimet do nxjerrin vetë konkluzione nga ato që ne i themi në media në mënyrë të përgjithshme, se duhet të jemi edhe të kujdesshëm. Por tronditet fort sistemi. Na tronditet fort sistemi nëse provohen këto lloj informacionesh. Janë emra në vertikal në sistemin e drejtësisë. Vertikal dhe horizontal, të dyja format. Zyrë më zyrë, kat më kat, hierarki në hierarki. Dumani di gjë apo? Po sigurisht janë prokuror të posaçëm që dinë çdo gjë, madje nuk dinë vetëm ekstraktin e dërguar në gjykatë, dinë edhe informacione të tjera që i kanë aty. Kanë arritur tek kati Dumanit me këtë? Janë top secret, nuk mund të abuzoj me. Nuk mund të jap një informacion që s'e kam saktë. E qartë. Unë të falenderoj shumë. Falenderoj edhe unë. Shumë faleminderit.